jetë gjatësia karierës se një sportisti, varet çka han. Absolutisht. Po edhe soshtë, po edhe soshtë disiplinuam, po edhe ka lojtarë që hajtë më rade se ushtrova para ditë datave. Hajt, hajt edhe sa vetëm mandi të kthyr futbollin në shtëpi. Lojtar profesional kjo hajt hajt nuk ekziston. Sot do të ata e kanë me gram, do të çka duhet me hunger edhe do të ato prej kur janë si fëmijë, prej 10 vjeç nëse vendosin u marr me futboll. E doktor ju si shushihen? Na ushemi mundojm jo patjetër, na edhe smundje. Hani bruma jo. Realisht na janë ndoshta më mirë me hunger pak brumë se mish, po të dyja të kanë rrezikun e vet. Dhe për një shëndet mirë, po na kjo varet edhe prej kushteve materiale shumë.